It's your birthday. Grida Duma feston ditëlindjen. Sa vjeç mbush sot politikania që spikat me stilin e të bërit të gjërave ndryshe. Deputetja e Partisë Demokratike, Grida Duma, ka festuar ditëlindjen. Ajo ka lindur në 11 qershor 1977 në qytetin e Durrësit dhe e feston 45 vjetorin. E njohur dhe vlerësuar jo vetëm për pamjen fizike, por edhe mesazhet e forta politike dhe sociale që përcjell. Në panele të ndryshme, ajo ka spikatur për stilin e veçantë të shprehjes, veshjes dhe të bërit politik. Happy birthday. It's your birthday.